Jemi rikthyer në fakt sot në pjesë të fundit, kam një surprizë për një pjesë të Simpatico Band. I kisha lajmëruar që kishim mbledhje, si quheshin njërën kohë, mbledhje me prinder, por mund të cilnin një familjar, sepse realisht kam dëshirë t'i kuptoj, t'i njoh, dhe jo vetëm unë, por besoj edhe ju, i keni ndjekur gjatë gjithë këtij sezoni në Suare, dhe keni kuptuar që ata janë artistë mrekullueshëm, të palodhur, të papërtueshëm, me një atmosferë dhe një humor e një energji të jashtëzakonshme, por puna është t'i njohim pak më personalisht. Dhe përgjigjes apo ftesës time për të sjellë një familjar në program sot, çuditërisht janë përgjigjur vetëm një pjesë. Pjesa tjetër kanë akoma disa siklete, i kanë mbajtur shënim, por kjo ftesë mbetet e hapur akoma. Sot, të parin që do të prezantoj, është Fabi, ai ka sjell babain e ti sot, këtë mbrëmje në Suare, dhe babai i Fabit nuk është thjesht babai i Fabit. Mund të themi fare mirë që Fabi është djali i Hamit Metkës. Ai është një ndër artistët më të njohur të muzikës popullore, sidomos në qofse ngelemi në jug edhe në zonën e Tepelenës, ka kompozuar mbi 70 këngë, të gjitha këngët që ai ka kënduar sidomos mos me grupin Përmbi Tepelen janë shumë të njohura edhe shumë të famshme. Sot ata do të vinë të dy si fillim dhe më pas unë do të kem mundësi të bëj një intervistë, një pyetësor të dyve me Gushë Bardha si Debora. Një duart trokitje. Bravo! Amit, Fabi, ju lutem, e janë i këtu me mua, ndërkohë që Rea, edhe Rea i është përgjigjur ftesës time për mbledhjen me familjar, edhe nuk ka sjell mamin, se unë po prisja që të më sillte mamin, edhe mami Rea është një artiste, këndon shumë bukur, por ka sjell vajzën e Dajës, ajo është Grace, edhe ajo në vetvete është vajza e një artisti, është vajza e kompozitorit Gramoz Gozeli, ju ndërkohë shijoni një pije,
Un do të fokusohem tek Fabi në pjesën e parë dhe më pas do të kem mundësi të kaloj tek ju. Hamit, mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Atëre, besoj na ke ndjekur. Po, tjetër. Si të duket Fabi? Si mendom, se të kam thirur? Kam vretje për Fabin, apo kam fjalë të mira për to? Përveç se fjalët më të mira, nuk e besoj të kesh vretje. Do me thënë ti nuk e pasur kur në jetën tënde ndonjë shqetësim që do të ketë ardhur nga Fabi? Jo, asnjëherë. Që 6 vjeç, që 6 vjeç e mora me vete. E mora me vete në skena në skena të gjitha, e mësoi kitarën që 6 vjeç edhe deri më sot është në kitarë. Të mungon ajo periudha kur ishte kulmi aktiviteti? Natyrisht të mungon. Është vetë aty ajo që kur s'je në skenë, duket sikur s'ke bërë gjë fare, sepse kur vjen arga moshë që ti duhet të bësh, atëherë ti s'bën dot më. Edhe kështu që dëshira është e madhe dëshira, për gjithmonë, po kjo është mosha që ka shumë dëshirën sepse ka gjithë eksperiencën e jetës për të bërë gjëra akoma më të mira dhe më të mëdha, por mundësia nuk jepet më. Si të duken këta të brezit të ri? Shumë të mirë. Të mirë. Shkëndajsi. Këta të simpatiko band, ju bëndo njërë ndonjë vrejtje, Fabi të bëndo njërë vrejtje babi në shpi të thotë për shëmbull që shiko, këtë gjënë bëjni pak më mirë, apo ka komunikime? Ka, vrejtje ka. Të janë gjithmonë për pjesën që duhet shumë punë, mos ndaloni asnjëherë, kjo është e vetë mja gjë që në qofë se do mbi zotroni në artë, vetëm kjo është puna. Po dhe tjeshtë artist nuk ka orarë. Ne s'kemi patur orar. Kjo është pjesa e sakrificave. Unë e kuptoj që s'keni patur orar, po duat pyes Fabin tani, si është të rritesh në një familje ku babai është artist, është këngëtar dhe nuk ka orare. Madje në pjesën më të madhe të fëmijërisë, siç më tha dhe Amiti, ka marrë gjithkohës me vete. Si ka qenë fëmijëria jote? Okej, fëmijëria ka qenë një fëmijëri shumë e bukur për kemi qenë një familje gjithë bashku. Thjesht kemi pasur këtë pjesën që nuk mund të loznim shumë me këto pjesë se kemi pasur oraret që do duhet të studionin, po absolutisht. Do të thonë Hamiti ka qenë rigoroz në këtë pjesë, autoritare, ke pasur frikë? Frikë jo, thjesht që duhet të respektoj ato oraret që të përfitoja pastaj të lozja me shokët të dilja të lozja. Ke qenë çike e egër. Ka qenë sepse doja punën që ta rrisin këtu. E bënte Fabi? E bënte. E bënte. Edhe ka qenë dhe kënaqësi se gjithmonë kam qenë pallat kulturës, bëshin festivalet, unë gjithmonë merja pjesë, isha aty prezent, i shikoja gjërat që i vogël. Ile Fabi ka, Fabiani ka marrë pjesën e në disa takime kombëtare në Pogradec, atje është ndëruar dhe me çmim si gitarist. Në Lesh. Ka luajtur në Lesh, ka luajtur si sa solo shumë të bukur në ato vite. Po Fabi edhe këndon shumë bukur. Ishte këngëtar po natyrisht. Ju besoj këndoni edhe në shtëpi. Në familje, në familjen time të gjithë kanë qenë këngëtar, që na babai na xhaxhaj na dy xhaxhallarët. Po tek familja e vogël? Jo tek familja e madhe. Familja e vogël janë vetëm të tre, Cubi. Këndon Cubi? Po, po. Këndon edhe Cubi. Kemi kështu festë gjëra. Oh, e imagjinoj situatën. Kur të këndojë gjithë familja këtu. Edhe Silveri. Edhe Silveri. Akademinë e Arteve dhe Silveri. Këndon. Edhe Cubi po aktrimin, edhe këndojnë të gjithë së bashku. Fabi, ke qenë ti më i përkëdhelur i shtëpisë? Nëse jo ti, kush ka qenë? Le të themi që kam qenë. Ke qenë. Pastaj kaloj te Cubi. Ka qenë. Duhet të ketë pasur shumë momente, po unë dua të më kujtosh momentin kur je ndier më shumë krenar për Fabin. Një moment që e mban mend, mund të ketë qenë ngjitja e parë në skenë, nuk e di ndonjë performancë, kur ngjit për herë të parë Bani në skenë kur erdhi në Liceu Artesi, këta bën një grup edhe luajti solo atje. Aha. Edhe pata një emocion të jashtëzakonshëm, një kënaqësi të jashtëzakonshme. Ndjeva një kënaqësi që u zvoncua edhe një kitarë. U zvoncua një kitarë dhe shumë e bukur një kitarë, me tingull vërtet të bukur, një elektrike dhe luante disa solo, dhe më pëlqeu shumë se më kujtoheshin vitet e mia, po brezat ja ashtu e rritën me shumë cilësi. Ne faktikisht ka munguar kitara në Tepelen. Që kur kam ikur me kitarën, nuk ka pasur kitarën në Tepelen. Nuk ka qenë shumë. Që kur iku, domethënë në fundit isha unë që largova nga qyteti dhe deri më sot për shumë nuk ka formacion më ato formacionet që kishim në atë kohë. Sazje të vogla ka të fshatrave qytet, po nuk është më ajo punë që zhbër. Po atëherë është bërë një punë e jashtëzakonshme dhe struktura ka qenë shumë e fortë. Ti ke qenë më shumë djali i babit apo i mamit? Më thonë që i mamit faktikisht. Nane zanati të i babajt. Mirë, për profesion? Nane, në profesion ishte në babajt. Është nga ty. Po. Është bërë si ti. Se mamin e kemi guzhinjere. Po. Kemi zënë guzhinën dhe muzikën.
I kemi të dyja në familje, kështu nuk na mungon edhe pjesa të ngrënjë edhe pjesa e artit. Kështu që janë kombinuar të dyja. Ironin dhe pjesën tjetër më thon që i ngjan mami. I ngjan mami. Po për të gatuar, ke marrë ndonjë pak nga mami? Fare. Të ka mësuar ajo ndonjë recetë në gjithë këto vite që ka gatuar gjëra të shkëlqyer? Fare se ke. Nuk ka thot për atë punë. Po besoj për të shijuar po. Shumë, e shijoj shumë. E shijon shumë ushqimin. Të ka ngelur diçka peng për Fabin? Që ke dashur që ai ta realizoi, po nuk e ka realizuar dot? Jo, deri tani? Jo, jo. Ato jo? Që u nisën jo. Ato që u nisën jo. Periudhën që emigrova, ndoshta babi ishte gjithmonë që te u. Tani ajo ishte vetëm aty. Në Itali. 10 vjet në Itali. 10 vjet në Itali. Çfarë bëra ato 10 vite? Aty pastaj më përfshiu jeta e emigracionit të gjitha. Nga më të ndryshme që s'kishin lidhje me artin. E si ndihet një njerëz që është rritur që fëmijë me artin edhe 10 vjet? Ndihej bosh, ndihej bosh. Po kitare nuk e ka lënë. Kjo pjesa. Edhe atje së dyndë. Të mungon shumë edhe babi ishte gjithmonë. Ktheu si ele kitaren, ktheu dhe. Ndoshta kur u ktheva që fillova prap, babi mendoi se u ndje i plotësuar. Plotësuar edhe kish besim që unë do arrija, do ta kapja ritmin ku e lashe. Se normalisht 10 vjet nuk janë pak. E kapi. Besoj ato kanë qenë vite të vështira për ty, kur Fabi ka qenë në emigracion. Do të thotë për çdo ditë. Përveç se larkësyrit, mallit edhe brenga që mos lëri artin. Po, më tepër që brenga mos lindë artin, sepse gjithë ato punë kolosale që bëj qenë fëmijë deri në atë moshë, ishte gjynat ali artin edhe ajo do vinte dë me gjithë ajo punë, gjithë ato sakrificat të viteve të para jetës. Dëmia nuk të ngelesh më kitara, sepse kitara mund ta mësonte Cubi dhe Silveri për shumë, po jo që, talenti që kishte ky. Sepse unë e lidha me talentin që i lash kitarën këtij, sepse ky që i vogël aty te kitara ishte. Silveri ishte në vend tjetër, Cubi ishte në vend tjetër, kështu që ky ishte te kitara. Ky ishte te kitara. Edhe vazhdon të jetë te kitara akoma. Bëjmë një gëzuar, edhe të sjellim një tjetër këngë. Eri ti mos qesh sepse shumë shpejt do të vi radha dhe ty. Pres të mos sjellësh një nga familjarët e tu dhe ti e di shumë mirë, ndërkohë që Rea po më pret, bashkë me vajzën e saj të Dajës. Jam shumë kurioze ti pyes edhe të kuptoj pak marrëdhënien me to, por tani është radha e Fabit, e Hamitit, e Simpatico Band dhe e këngës Halal Buka Halal Kripa. Halal Buka Halal Kripa. Një duar trokitja. Bravo. Gracie është 23 vjeç. Është vajza e kompozitorit Gramoz Gozeli, edhe vajza e Dajës së Reas. Keni një marrëdhënie shumë të mirë me njëra tjetrën. Ju jeni rritur bashk, apo jo, Rea? Po, shumë drejt. Si është raporti që ti ke me Gracie? Motra madhe. Motra e madhe. Mami ndonjëherë, babi ndonjëherë, gjitha bashk ndonjëherë. Dhe me thënë, Gracie është, mund të theme plot gojë që nga gjithë fisi im është një ju që jam më e afërt. Më e afërt me të. Gracie, si është Rea për ty? Si është raporti? Si e ke parti Rea në gjithë këto vite? Atëherë ti jemi sinqert, nuk do doja kurse si ta etiketoja si diçka të vetme, se i bie që ti hej shumë vlera dhe të ta paksoj shumë dashurinë që kam për Rean. Kështu që unë e di që në çdo jetë që do kemi, do jemi gjithmonë bashkë. Këtë e di, jo vetëm në këtë jetë. Okej, fantastike. E ke ndjekur Rean gjatë gjithë performancave, daljeve të saj publike, qoftë në kompeticione muzikore, qoftë në suare, si të duket? Edhe çfarë këshillash i ke dhënë? Për çfarë përshtypje i ke dhënë? Si e keni këtë raportin? A jeti njeriu i parë që Rea pyet si dola, si dukesha? Aq më tepër që ju e njihni shumë mirë muzikën, jeni pjesë e një familje muzikore, mund të marrë edhe mendim për muzikën, jo vetëm për dukjen edhe për pamjen. Shiko, për dukjen dhe për pamjen unë nuk jam në atë xhanër, kështu që okay. Është motra Gracie të vogla. Okay. Kështu që për sa i përket anës profesionalizmit ose teknikës në skenë ose në sugjerim për ndonjë material. Kam përshtypjen që Rea tani që është rritur, nuk ka më nevojë për sugjerimet e mia, pavarësisht sa është mësuar ta bëj këtë gjë, ku ka qenë vogël jashtëzakonisht shumë, më thënë me të mbaruar këngën njeriu i parë si kaj si dola mirë stonova ndonjë vend, por tani nuk ma ha mendje se kam më nevojë sepse është rritur dhe unë mendoj që është pjekur shumë artistikisht. Edhe është gati që të vijojë rrugën e saj. Në fakt unë mendoj që kjo gjë vazhdon dhe do vazhdoj deri në e ke që unë do t'a marrë dhe të thimë, ok, si e gjove si dola, pa. A është këshilla e Gracie-it shumë e rëndësishme për ty? Fa tjetër, unë e thashe dhe më përpara që Gracie është një ndër njerëzit më të rëndësishëm për mua, edhe pa tjetër që është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme.
ju jeni rritur bashk, përveç pjesës muzikore, keni pasur situata që kanë kushërirat e para me njëra tjetrën, keni pas nga këto momentet e të marrit të rrobave të njëra tjetrës, kush ja merr te kujt? Të dyja njëra tjetrës. Të dyja njëra tjetrës. Mund të them që vion, çuditërisht. Vazhdon akoma. Domethënë Rea i merr rrobat motrës madhe. Po. Edhe unë i marr gjithashtu, kështu që i kemi. Keni fjeta i kemi shumë të afërta. I kemi të përafërta, po jemi shumë tipat ndryshëm. Dhe këtu po sajohemi. Sajohemi. Grisi, më thuaj një ves ose një zakon që e ka Rea, po që e di vetëm ti. Ves, nuk e di. Do thoja, duke mbajtur dhe pak atë etikën, do thoja që është shumë, shumë përpiqet që tjetë perfekcioniste. Më shumë se ç'duhet. Dhe ndonjëherë neglizhon të gjërat që vërtet duhet të ti kushtoj vëmendje detajeve, por te vete shqyr Zotit nuk neglizhon dhe kjo është gjëja që unë admiroj shumë e rëndësishme kjo. Po, gjëja më e çmendur që keni bërë me njëra tjetrën. Po, oh, shumë. O më thoni ndonjë që mund ti bëj, mund na bëj përshtypje edhe neve. Shiko. Nuk mund të ti vëgishtin diçkaje dhe të them që po kjo ka qenë, po ne jemi tipa jashtëzakonisht shumë, shumë spontan. E fakti që ne jemi shumë spontane, do me thënë që tani e diskutojmë bashkë me ty, të ftojmë dhe jemi mbas 10 minuta është diku. Kështu që këto gjëra rridhi mirë sjellin edhe situata fani, situata probleme, ndoshta dhe me të prindrit, me dikë tjetër. Thënë, këto diku, janë. Diku, për shembull, jo diku, hajde Jonida dhe pim një kafe këtu tek Jani. Po diku, hajde Jonida, marrim avionin dhe ikim për Itali. E keni bër këtë? Jo, tamam, këtë do ta bëjmë në tardhme. Sigurisht, diçka e pra. Mos i lajmëroni, mos i lajmëroni se ndjekin edhe mami me babi në këtë program edhe është sigurisht do t'ju bëjnë vlog. Ata e din marrëdhënien që kemi ne të dyja dhe e din se sa spontane jemi, kështu që çdo gjë është okay. Okay. Kur i thyhet zemra Reas, si e ngushëllon Gracie? I shtoj pa fundësisht vetbesimin tek vetja, i vëmë në pa akoma më shumë vlerat që ka si person. Dhe i them që i kemi një jetë dhe gjitha shëndrohen në mësime dhe jeta shumë e bukur. Këtë ja përsëris, sidomos kohëve të fundit, ja përsëris tërkohës që jeta është kaq e bukur. Ne kemi ardhur vetëm teknikisht dhe do ikim vetëm, kështu që vetëm shijoje, mblidh, koleksiono vetëm kujtime të bukura, njerëz nuk ka rëndësi. Gjërat e tjera. Kur i thyet zemra Gracie si ngushëllon Rea? Nuk po. Jo, nuk po. Nëse ndodh gjithmonë. Nuk e di, unë jam tip shumë i dashur edhe mundohem do më thënë, Gracie e ka më tepër me fjalë, e shpreh duke më thënë, duhet që kosh, gjërat që tha do më thënë, që kemi një jetë, është më tepër filozofike, kurse unë jam më tepër si fmi, mundohem i shkoj ati, Gracie dëri vlashk, ose përkëdhel, e përkëdhel shumë, edhe kjo besë po, realisht nuk mendoj se ka pas një rast që Gracie ti e thyer zemra edhe, Gracie është kjo është e fortë, është e fortë, kush mendon që dëmatohet e para nga ju të dyja. Lea them un. Këtu s'bjem. Babi? Jo, këtu nuk. Si mendon ti kur dëmatohet e para nga këto të dyja? Unë them Rea. Edhe unë them Rea. Është më e butë, Gracie është më e fortë, domethënë mbase nuk do dorëzohet Gracie aq po llaj. Jo, unë pavarësisht se dukem kështu, jam shumë nazeli, kështu më duket që Rea. Keni një ëndër apo një dëshirë që ja thoni shumë shpesh njëra tjetrës dhe që donte do donit që t'ju realizohej, që ne nuk e dim. Po, që të shëtisim botën bashk. Duke bërë muzikë gjithmonë. Duke bërë muzikë. Wow, se është gjëra kryesore që na lidh të dyja. Po gjithmonë të jemi bashk dhe nëse mundet të tregoj diçka shumë të vogël, ku kemi qenë të vogla, kemi patur një plan të dyja. Sa herë që ziheshim ose kishim ndonjë keq kuptim me prindrit, bëheshim rebele, merrnim forcë nga njëra tjetra, thoshim, "Do bëjmë valizhe gati, do ikim në hotel." Në hotel specifikisht. Do ikim në hotel, do marrim valizhet dhe tani do ikim, do jetojmë të dyja për jetë. Dhe kam përshtypjen që edhe sot e kësaj dite, ta lidh pak dhe me pyetjen përpara kur na thyet zemra në thonjza ose kemi pak kënaqësi, gjithmonë themi tani do ikim të jetojmë bashkë. Domethënë është zgjidhja më oportune. Domethënë varianti ideal i këtyre do ishte të jetonin të dyja me njëra tjetrën. Po bashkëtore mentalisht. Fantastike. Me njëra tjetrën. Ma përshkruani njëra tjetrën me pak fjalë. Si është Gracie? Gracie. Tre karakteristikat të Gracie-t. Dua të ikin shtëpi. Po. Se Gracie kudo që ti jetë, domethënë, do rehatin e vet, mund të rri, mund të kënaqet, po vjen një pikë e caktuar që thotë, "Oh, dua të ikin shtëpi tani." Jo, dua të ikin shtëpi. Tjetër.
Po ti e star o goc. Do të thot ty. Po ti tjetër. Oh, us kam nerva. Do të thonë këto janë tre fjalit tipike që përshkruajn Gracie-n patjetër. Nga një njerëz si Rea, që sigurisht e njeh shumë mirë. Ma përshkruaj pa Rean, pa. Me tre gjëra, më kryesore. Shiko, unë do të them ca fjalë, ndoshta mund të duken pak të çuditshme, por që dhe do jap një shpjegim të vogël. Ne kemi shumë qejf të çuditemi. Rea është mollopufk. Mollopufk. Po. Mollopufk është një fjalë ne e përdorim të paktën nga krajina jonë këtej, që për një gjë që është topolake e vogël që përkëdhelet tër kohës edhe hidhet nga një vend në vendin tjetër. Kështu që Rea është mollopufk e para. E dyta, jo, nuk do të tregoj këtë. Do thosha ka një shprehje tani së fundmi Rea, që quhet vibing, vjen nga anglishtja vibing. Vibing. Ndodhi mbas një koncerti, u mblodhëm me shoqëri, pim pak, edhe Rea ishte shumë pozitive dhe çdo njeri që shikonte ose pyste ku mund të shkojmë ose çdo lloj gjë, përgjigjja e Rea ishte vetëm vibing, vibing. Kështu që këtë e ka dhe pjesë të karakterit të saj, domethënë që përpiqet shumë që ti marri gjërat me lehtësi, dhe që të shkoj me rrymën. Kjo është gjë shumë e mirë. Nësa fjallën e tret, talë më mirë. Është, okej, e tha vetë, është për çdo gjë që çuditet ose do dali në konkluzion, do thotë të kosë, a. E kemi të dyja, a. E kemi si gjën tonë. Kinë, ka ndodhë ndo njërë që të zieni, të keni ndo një debat dhe të mos flisni për një kohë të gjatë me njëra tjetërën? A tjetër. Ka ndodhur? Ka ndodhur. Një dashuri shumë e madhe ka zënka pa fund, mendoj. Kush afrohet e para? Unë. Jo, shiko, e di si është me zemër afrohem unë gjithmonë. O me veprime? Po, Rea. Rea. Si një mollopufk. Si një mollopufk e vogël. Gracie është këngëtare po ashtu. Ma përshkruaj pa Gracie-n, edhe më trego diçka për Gracie, se dua që ta bësh ti këtë gjë. Unë sigurisht që i di gjërat, po do të ishte më e bukur që ta përsh nga këndvështrimi i yt Gracie si artiste. Patjetër. Gracie ka qenë frymëzimi im i parë, le të themi, sepse edhe unë vet duke që kam nisur të këndoj, kam nisur të këndoj me Gracie-n. Edhe Gracie mua më duket një këngëtare, jo më duket, po është një këngëtare shumë e veçantë dhe mendoj se Shqipëria vuan për këngëtare si Gracie. Gracie do dalë shumë shpejt me projektet e veta, kështu që besoj gjithë do jenë dakord me mua, sepse është shumë e veçantë, është shumë e vendosur për atë që do të bëj, edhe për rrymën që Gracie do të bëj, edhe është fantastika. Jeni... Përveç se është një këngëtare dhe violinist. Po, muzikalisht ju jeni të ndryshme apo të ngjashme në shije dhe në performancë? Aty ku takohemi, aty dhe largohemi të dyja. Kjo mendoj unë. Kemi shumë të përbashkëta, po në kemi të përbashkëta që na e ka imponuar familja nga rrymat e caktuar nga rock and rolli, rock and bluesi. Po ngjyrën deri diku. E keni zërin të ngjashëm deri diku. Këtë do të kemi mundësi ta verifikojmë pas pak, sepse çuna do të bëhen gati, Fabi më vjen keq, po jemi në punë gjithsesi. Edhe Gracie dhe Rea do të këndojnë American Boy. Një këngë që ne do të ketë mundësi të na tregoj pak a shumë si përshtaten dy zëra, si Gracie-t edhe si Reas, dhe si është raporti në skenë i dy vajzave që përveç se janë gjak me njëra tjetrën, janë kushërira të para, janë edhe mikesha të ngushta edhe të pandara. Ne do të kthehemi të shtunën tjetër. Tani është radha e Gracie-t edhe Reas. Unë i falenderoj shumë që ishin me mua. Edhe juve që në ndoshat. Qoni. Rea dhe Gracie janë gati, gëzuar të gjithë, gëzuar me Glina, gëzuar me Verën, Lundra dhe me gjithë miqë që janë çdo të shtunë besnik me ne deri në fund të këti sezoni. Radha për ju. Sold out all the floor seats. Take me on a trip, I like to go someday. Take me to New York, I love to see LA. I really want to come kick it with you. You'll be my American boy, American boy, he said.
these baggy jeans, but I'ma like what's underneath them. And no, I'm been to MIA. I heard the galley never rents in New York's Hideaway.